A mund vazhdoj, pra? Pas një pauzë të shkurtër, për vazhdoj me punën. Besoj që edhe këtë çështjen e kërkesave të prokurive e konsumum, tash e kemi edhe pikën tjetër, rrjedha procesit për kryeprokurorët shtetit. Nuk po du mi përsërit çështjet, tash nuk jem as unë, as ju, as kërkush për neve nuk është për me prolongu, as për me vonu këtë proces, as nuk ka qenë, as nuk është, as sigurisht as nuk do tjetë edhe në të ardhmen. E kem një situatë cilën e kem, që po e dim gjithë, prej kandidatëve cilë kanë konkuru, prej 6 kandidatëve 5 që shëtë diskutu me dhe ma heret, janë tërheqë nga kjo garë, nga kanë ngel edhe i kandidati vetëm zoti Aleksandr Lumezi në garën për kryeprokurorët e shtetit. Po e hapi diskutimin lidhur me këtë çështje se çka do të veprojmë tash e tutje me këtë proces. E hapi diskutimin. Urdoni, Sëvdi Morin. Unë do t'jemi shkurt kësaj radhe. Mendoj se procesi duhet vazhdoj. Rregulloria nuk e ndalon këtë. Rregulloria nuk e kufizon numrin e aplikantëve. Duhet vazhdoj. Nuk guxojmë me ndalu procesin. Çka nëse përsërisim prap, nuk aplikon vetëm një person, apo tërhiqen prap, a guxojmë na me lanë sistemin, edhe këtë cikël me na u përsërit shumë herë, duhet vazhdojmë, si të vazhdojmë. Duhet kandidatin e mbetur ta thrasim, ta intervistojnë, ja shqyrtojmë dokumentacionin. Nëse ka ndonjë pengesë, nuk ecë matutje, nuk i plotso kushtet, e rishpallim konkursin, vazhdojmë. Nëse i plotso kushtet në fillim, e intervistojmë, edhe nuk ka ndonjë pengesë, dalim votim, mundet prap mos mi marrë votat e antarëve të këshillit, prap duhet nisë procesin prej fillimi. Mirë, po me proces duhet të ecim. Faleminderit. Urdhëre të shënë dhe kushtë. Idejni Smali, po. Hvala predsjedniče. Ja da ne bi ponavljao iste reči, u potpunosti se slažem sa predlogom tužiteljice Sevdije Morina. U konkretnom slučaju trebamo nastaviti sa postupkom izbora glavnog državnog tužioca. Za to su ispunjeni svi uslovi kako odredbama zakona, Ustava, odredbama zakona i pravilnika o izboru glavnog državnog tužioca. Hvala. Urdhëre. Profesor Florent Muqaj. Faleminderit, kryeprokuror. Nuk po du me ulshu në atë se çka ka ndodhur më herët, po sinqerisht krejt qëllimi i antarëve të Këshillit Prokurorial në fillim kur kemi diskutuar se duhet pas maksimalisht kujdes që ky proces tjetë objektive, tjetë kredibile, të mos e dëmtojmë, krejt qëllimi ka qenë që të mos vini moment si që ka orë sot, që Këshilli Prokurorial të vajtoj se çka do të bëjmë matutje dhe xhej do të thotë rrugë alternative se si do ta vazhdoj matutje procesin. Unë e thash më herët në fjalën time se ne kemi ardhur në një situatë ku kandidatët e tërhequr tashmë janë në pikën 0 dhe ata realisht janë kthyer në gjendjen e mëparshme dhe nuk llogariten si kandidat për kryeprokuror. Procesi ka mbetur në atë pikë që Këshilli Prokurorial është vu para një alternative të vetme, e cila alternativë në fakt
nuk po them që e paragjykon rezultatin, po e vendos Këshillin Prokurorial para një dileme, para një situate ku Këshilli nuk ka se çka të zgjedh. Sa i përket çështjes së frymës së kundërkandidatëve, mendoj se fryma e kundërkandidatit nuk është frymë që është krijuar vetëm në rregulloren me cilën po lën Këshilli Prokurorial, në rregulloren për nominimin dhe zgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit, po kjo është një standard kushtetues, është një standard ndërkombëtar që është aplikohet në praktikën e Gjykatës Strasburgut, Komisionit Venecias. Dhe mendoj se edhe rregulloria për kryeprokurorin e shtetit pajtohet me ato që nuk ndalon dhe s'ka dispozitë ndaluese mirë, po që nga titulli i rregullores i referohet frymës së 2 ose më shumë kandidatëve. Mos e përmendni aty është një nën konkretisht ku flitet për listën e ngushtë që referohet 2 ose më shumë kandidatëve, do të thotë me qëllimin që Këshilli Prokurorial të zhvilloj procesin e intervistimit, procesin e poentimit dhe procese tjera. Jo rastësisht në rregulloria vendos këto faza, poentimi, integriteti, intervistimi, do të thotë qëllimi është që të krijohet një klim që të ketë 2 ose më shumë kandidat ose të ketë kundërkandidat. Për më tepër, gjykata kushtetuese e cila ka interpretuar dhe e ka nxjerrë si të dështuar procesin e kaluar të zgjedhjes së kryeprokurorit, në pikën 84, në pjesën e fundit, i referohet kështu. Prandaj KPK-ja gjatë procesit të përzgjedhjes dhe emërimit, do të ishte të nevojshme të mbante të njëjtat standarde për secilin kandidat. Do të thotë, po e shihni, gjykata kushtetuese ka bërë ndarjen për zgjedhje dhe emërim. Pra, për zgjedhjen e bën Këshilli Prokurorial, emërimin e bën presidenti. Do thotë janë 2 faza të ndara. E kemi në njërin anë fazën e përzgjedhjes dhe në njërin anë fazën e emërimit. Faza e përzgjedhjes i takon Këshillit, duke filluar nga vlerësimi i koncept dokumenteve deri te intervistimi dhe poentimi, dhe pastaj kjo përzgjedhje një kandidat dërgohet te presidenti, dhe pastaj automatikisht presidenti e shfrytëzon kompetencën e emërimit dhe po e shihni që ky është tash çka po ndodh tani. Në këtë moment Këshilli është në një dilemë shumë të madhe, të cilën ka zgjidhje besoj edhe kjo dilemë. Ne e kemi konsumuar procesin e përzgjedhjes. Këtu më nuk ka proces të përzgjedhjes, këtu ka vetëm proces të emërimit, do thotë. Po, proces të emërimit, do thotë nuk mund të ketë proces të përzgjedhjes pa pasur 2 ose më shumë kandidat. Jam shumë i sigurt, është standard i cili është i shkruar në normat kushtetuese ndërkombëtare që frymën e aktgjykimit të gjykatës, jo vetëm këtë aktgjykim, po gjitha aktgjykimet tjera, ta marrim rastin e presidentit, të rasti i president Paculli, çështjen e kundërkandidatëve, edhe kjo çështja e kryeprokurorit, edhe dispozita për kryeprokuror është dispozitë kushtetuese dhe kjo është pozicion kushtetues dhe edhe në Kushtetutën e Republikës Kosovës thuhet emërimin e bën presidentja, për propozimin e bën Këshilli Prokurorial, që do të thotë se Këshilli Prokurorial për ta bërë atë propozim duhet kaloj nëpër një proces të përzgjedhjes, i cili proces mundsohet vetëm nëse ka 2 ose më shumë kandidat, sepse ti nuk mund të zgjedhësh nëse e ke një kandidat. Nëse e ke një kandidat, ne mund të vlerësojmë. Mund ta vlerësojmë atë kandidat, mund të vlerësojmë cilëtetet e tjera, po automatikisht ne e konsumojmë logjikën e procesit të përzgjedhjes. Kjo është mjaft e sigurt, është dokumentuar edhe në frymën e aktgjykimit. Unë e përmenda pikën 84, mund të ketë edhe pika tjera ku përmendet kjo çështje. Pastaj përpos kësaj, do të thotë në këtë aktgjykim përmenden edhe çështje të tjera të cilën i kanë shtruar edhe kandidat, çështja e besimit në publikun, çështja e sigurisë juridike, çështje të tjera të cilat duhet i ketë për bazë Këshilli Prokurorial nëse vendos. Po e lexoj pikën e 84 prapë që ka të bëjë me një element shumë të rëndësishëm, është siguria juridike, do të thotë e procesit, që është parim i cili është mbishruar në Konventin Evropian për Drejtat e Njerëzit. Konkretisht siguria juridike si parim garanton që ka një proces të drejtë të panshëm. Thotë gjykata kushtetuese kujton se ky parim është i mbishruar, po flas për parimin e sigurisë juridike, në mënyrë të qartë në një nga të drejtat themelore të mbuluara me kushtetutë dhe me Konventin Evropian.
përkatësisht e drejta për gjykim të drejtë. Në këtë drejtim, gjykata konsideron se parimi i sigurisë juridike është në rrezik nëse detyrimet ligjore nuk respektohen plotësisht. Dhe nëse Këshilli Prokurorial tash vendos çështjen dhe e shndron procesin në një proces të emërimit, unë kam frikë që dhe jam shumë i sigurt që ne do ta rrezikojmë këtë parimin e sigurisë juridike që nënkupton zbatimin jo të drejtë të detyrimeve ligjore. Po ju kujtoj se detyrim ligjor, jo detyrim ligjor, por është detyrim kushtetues, është edhe ky akt gjykim. Bile në aspektin e hierarkisë juridike, akt gjykimet e gjykatës kushtetuese kanë fuqi më të madhe se sa ligji, më të madhe se sa aktet nënligjore, bile në raste kur bin ndesh edhe me normat kushtetuese kanë fuqi edhe më të madhe se sa vetë normat e kushtetutës si akti më i lartë juridik. Ky është qëndrimi im profesional, edhe Sevdije Morina. Fani që po ndodhet me marrë, po i hub kuptimi, ma vonë, kur po duhet diçka me ndërlidh me fjalën e njënit prej antarëve. Unë zotin Florent e ndëgjova që 10 minuta edhe nuk e kuptova cili është propozimi i tij. Një, kërkoj që secilit jemi konkret. Jam për këtë qëndrim për këtë arsye, nuk jam për këtë qëndrim për këtë arsye, edhe e dyta. A mujmë na me detyru njerëz me apliku për me pas proces për zgjedhjes? Si mujmë me plotësu këtë kriter na ku njerëzit nuk dojnë? Ka shumë që nuk dojnë në këtij procesi. Çto dy gjëra nëse mundesh. Jo, dojnë me një proces se pozita e prokurorit është pozitë kredibile dhe kanë kandidu 7 kandidat. Normalisht ata kanë ndesht fillimisht me hy kësaj gare, nuk është punë detyrimi se mendoj se secili prej kandidatëve kur ka konkurruar ka menduar që mund të jap diçka për sistemin prokurorial, mirë po tash dorëheqja e tyre neve na ka sjellën këtë pozicion. Unë nuk po them që i kemi detyruar, ata me vetë dëshirë kanë konkurruar. Dhe sa i përket propozimit tim, cili është propozimi im, unë mendoj që Këshilli duhet vendos, ne jemi antarë se cili e kemi qëndrimin profesional dhe votojmë. Edhe jemi të pavarur edhe në votë edhe në qëndrimet tona, por unë mendoj që pajtohem me ato që e thatë ju që nuk ka pengesë në rregullore të vazhdohet tutje, se nuk ka një dispozitë që flet për këtë çështje, po duhet të respektojmë këto parime që i ka ndërtuar gjykata kushtetuese dhe nuk duhet ta shndrojmë procesin në një proces të emërimit, sepse mendoj që procesi është prish në një fazë ku as ne se kemi pritur, është prish në një fazë ku neve do thotë na ka vendos tash në një pozicion shumë të palakmueshëm në një fazë ku ne akoma s'kemi filluar procesin e vlerësimit të koncept dokumenti. Unë mendoj që ne edhe mund të votojmë për vazhdim, natyrisht edhe herë po them vota është e pavarur qëndrimit të parë, por unë mendoj që në tërësi duhet respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese, bile për më tepër në dispozitiv të këtij vendimi e keni pikën 5, thotë është dispozitiv, nuk është pjesa e arsyetimit, sepse shpesh keni pas dilema se këto çështje që janë thonë këtu janë arsyetim dhe nuk na obligojnë. Po thot gjykata vendos ta urdhëroj KPK-n që në pajtim me rregullat 63 paragrafi 5 të rregullores së punës, të dorëzoj gjykatës kushtetuese informata për masat e ndërmarra në zbatimin e këtij aktgjykimi. Do të thotë KPK-ja është e obliguar ta njoftojë gjykatën kushtetuese se si dhe cilat masa i ka ndërmarrë për ta çuar deri në fund këtë proces në zbatimin e këtij aktgjykimi. Zbatimi i këtij aktgjykimi do të thotë prej pikës së parë deri në pikën e 94, si i konkret 94 pika plus dispozitivin, do thotë ne jemi faktikisht obliguar që ta njoftojmë gjykatën. Për më tepër, unë kam këtu edhe rregulloren se rregulli 63 do thot paragrafi 5 çka thot në cilën është thirr gjykata, thot organi i obliguar të zbatojë vendimin e gjykatës do të dorëzojë informacionet nëse kërkohet dhe ashtu si kërkohet në vendim do të kërkohet në vendim që të dorëzojë informacionet për mosat e ndërmarra për zbatimin e vendimit të gjykatës. Këshilli obligohet në këtë rast. Pika 6 që e shndron këtë proces tash në një proces ex officio, thot në rast të mos zbatimit një vendimi ose në rast vonesës në dhënien e informacioneve për gjykatën, për mosat e ndërmarra gjykata do të mund të lëshojë një akt vendim me të cilën do të theksohet
që vendimi nuk është zbatuar. Ky akt vendim publikohet në gazetën zyrtare. Ka pas kësi raste kur gjykata ex officio është drejtuar institucionet që si kanë zbatuar vendimet dhe kanë nxjerrë një vendim tjetër me cilin ka konstatuar mos zbatimin e vendimit. Pra, vendimi i gjykatës kushtetuese në këtë rast duhet të nënkuptohet nga pika e parë deri në pikën 94 duke përfshirë edhe dispozitivin. Absolutisht unë nuk jam kundër asaj që kjo çështja e vazhdimit të citet në votim. Votojnë se cili antar i Këshillit Prokuror ashtu që është dënë, të citet në votim do të vazhdohet tutje. Absolutisht mos merret kjo si një tendencë Këshilli po dën mos me vazhdu procesin matutje se cili antar është i pavarur, por këto qëndrimet mia besoj që janë të qarta, se unë edhe më herët në herën e parë kur e mora fjalën isha shumë i qartë dhe adresova këto qëndrimet mia se ne kemi ardhur në një pozicion, në një moment që as vetë se kemi prit, ku procesi automatikisht me automatizëm na është shndruar në një proces të emrimit, emrimi ju e dini ndodh në një fazë tjetër kur bëhet vlerësimi dhe kur Këshilli e bën propozimin përfundimtar të presidenti. Mendoj që nuk ka argument më të fortë se sa çështja e sigurisë juridike. Pra edhe një herë, Këshilli është i lirë të vendos që ta vazhdoj matutje. Unë nuk jam absolutisht kundër asaj që qitet të votohet, se cili antar po thonë ndonjëherë besoj që e ka qëndrimin e vet. Këto janë qëndrimet e mia, nuk dëshiroj të interferoj as të ndikoj në qëndrimet e dikujt tjetër, as në votën e dikujt tjetër, por po i them këto si qëndrime profesionale që të kihen parasysh në të ardhmen. Përveç kësaj, edhe një çështje ndoshta prejudikuese, ndoshta po dal poezoti shumë kërkoj mirë kuptim, është se tashi na është krijuar një praktike mrapsht, se me këtë regulativ, me këtë rregullore, me këtë mënyrë se si ne ka dështuar procesi i parë, me këtë gjykim, ne edhe nesër, kjo është paragjykuese, mund të kemi një proces kur konkurrojnë kandidatë dhe prap mund t'japin dorëheqje për inote, tjera siç kanë bën tash dhe prap ne duhet të shkojmë kështu në një pafundësi e tjera. Po këto janë mosa që mendoj që nuk është mirë të vendosë tash as diskutohet tash, po unë po jap si një lloj tërheqje vërejtje për të ardhmen që Këshilli Prokuror t'i ketë parasysh për të ardhmen. Të kibok shikon. Të ndera ka arë kush do mi fitu, a ditë dikush të ndera një 3-4 vetë, tjerë 2 vetë, e nuk e lejon mo kjo situatë më arë, se kjo situatë krejtësisht të pa parapame, në thonë drejtën vetëm se me ngrit as një teori konspiracioni. Une, kjo sa për hymje falënderës kry prokuror, thonë drejtën na tonë, mendoj se është bindja të gjithëve pa përshtim të kush diskutoj se ky proces është lëndu me këtë tërheqje. Pse tek e qysh e diskutuam atë unë mes mia këthyja se çështje. Këtu janë kriju dilema, apo nisën pi prizmës këta kandidatë s'kanë konkurruar dhe s'kanë konkurruar problemet tëne me qitë kërkesë që janë paraqitur dhe me tërheq fundit të vullnetit tëne motivet edhe arsyet që i kanë dhënë ose janë ose pranueshme ose më pak pranueshme njëri prej kandidatëve po thotë, dhe kur e ka paraqit kërkesën që ato 2-3 raste që janë kthyer për shkak mangësisë dokumentacionit. Pa dhe ma keni kthyer dokumentacion edhe tash mas 2-3 javë u tërhek, atë 3 java, i muja, sa ka kur ka fitu ky proces e kom tërheki kërkesën. Se aty një arsye krejtësisht i paqëndrueshëm. Megjithëse edhe na patëm diskutu këtu mes mi gjatë shumë që për shembull më lyp prokurorit shtetit certifikatën që je shtetas i Republikës Kosovës, ai duke qenë prokuror, aty ka qenë pak absurde, po kanjëherë birokracia është më e fuqishme kur të shtin maqinë se sa këto logjika normale. Une njëherë mas foris në tërsi se dia është unë mu pajtu me Florentin kuptimin që është rregulloria, është aktgjykimi i gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës, edhe aktgjykimet janë vetë përmbaruese në atë rast, po ky ka të bëjë me çat proces që ka përfunduar atëherë në momentin kur është shfal konkursi, neve sugjerimet janë sigurisht që na orientim, që mos ta bëjmë ripërsërisim gabimin. Po në qatë moment që është shpall konkursi, është gjendje e re faktike dhe juridike. Këta kërkush prej nesh besoj
se kemi para po këtë mundësi që ka mund marrë bashkë të kjo situatë. Mirë po, aja qëndron shka thot. A është procesi i drejtë dhe korrekt? Unë mendoj se kjo tërheqje, kjo situatë e ka kriju një dyshim serioz në korreksin edhe që tjetë procesi ferr dhe i drejtë. Po, ta shiqojmë qashtjen, qëpse shiqojmë në prizmen e këtyre kandidatëve që kanë shku, po ta shiqojmë në prizmen e kandidatëve që kanë betë. Këtu po thamë unë e kom dilema të zonë, një ndër mundësit tjera është që me anullu krejt konkursin, një ndër mundësit tjera edhe me rifillu procesin. Në atë rast në përvojmë diskriminim për bindjen time edhe ndaj kandidatit i cili ka mbet edhe është një kandidat që një të kalume jo shumë të largë ky këshill prokurorial nashta jo bashkë në këtë përbamje edhe një konkurrencë edhe më fort ndoket se sa kjo dhe mes të pa pretendim që mi në çmu ose mi përçmu asken ka shku taj proces deri ku ka shku. Prandaj une duke pasur parasysh këto dilema, nëse vje puna me votu për me vazhdu procesin me një kandidat apo me rifillu, unë me thonë drejtën e kam qëndrimin që kem asnjans me votoj për këtë, të abstenoj lidhur me këtë çështje, po që se Këshilli Prokurorial vendos që procesit procedohet, matutjet vazhdohet me të njëjtin kandidat, do të marrë pjesë si çdo kandidat tjetër dhe do të respektohet vendimin e Këshillit Prokurorial të Kosovës. Për nesh. Faleminderit avokat. Që jeti shmaluku. I lutna, nështë për fillim është mirë ta mendojmë testin demokratik dhe testin ligjor, ta ashtu quajtur. Ndoshta është i lënduar ky test demokratik. E tha dhe Bastekir se nuk është ndoshta krejt e mirë dhe hjeshme dhe është procesi ndoshta i lëndueshëm që kosta e fatjesht edhe ta kolegë që janë tërheqë më në fund në dëshirën e tyre apo me arsye apo pa arsye, po ata janë tërheqë. Edhe në një farë mënyrë ky proces llogaritet se jemi një kandidat vetëm. Asnjë arsye ne s'kemi t'i kthemi pse ajo si një udhëzim apo zus një akt gjykimi gjykatës kushtetuese, është fjala për një proces krejt kaluar, për një proces që ky akt gjykim apo thjesht udhëzimet që jep ky akt gjykim janë tilla që ne të mundohemi të mos e lëndojmë këtë proces përgjedhjes së kandidatit potencial për kryebëror shteti. Asnjëherë na nuk jemi sigurt edhe nëse do ta kishim anuluar këtë konkurs. Nuk do të ishim sigurt që nesër mas nesër mi po bashkë që të kemi kandidat më shumë se sa një. Mund ta kemi vetëm 1, 2, 3, 10, por nuk asnjëse neve nuk na jep siguri që do të kemi kandidat, a është dëshirë, vullnet, i kemi 140 diçka prokuror dhe mund ndodh vetëm një kandidat të aplikojë. Dhe tash ne ta anulojmë gjitha konkursin për shkak se kemi një kandidat. Është e rëndësishme që ky proces nuk mund të jetë proces si thot Flori i emrimit, po është proces që ne komplet këtë rregullohet që kemi përpara sikur një kandidat si të ishin 6 kandidatë tjerë, ne duhet ta çojmë të para. Askush mos ma ka kufizuar drejtë që të jam i barabartë kandidat në këtë proces për zgjedhjen së një kandidati për kryebëror shteti. Po askush mos unë detyron të jam edhe pjesë apo të mos jam pjesë e këtij procesi. Procesi ka qenë demokratik, ka qenë i hapur, kush ka dashur ka konkurruar. Pse tash është lënduar pak a shumë me tërheqjen e tyre kolegëve tanë, është lënduar, por ne zguxojmë tash ta lëndojmë këtë proces dentivisht, ta godasim deri në fund dhe thonë se nuk i përmbush to ose po supozojmë përntarmë se gjykata kushtetuese po bëj ka diçka, le të bojnë tek e fundit është vendim autonom i Këshillit, është vendim i drejtë, është më rëndësi që ta nxjerrim një vendimin që është më i kapshëm, më i logjikshëm, më i drejtë, më fair këtu ku jemi, edhe ta çojmë procesin të para. Unë nuk e shoh ndryshe nëse dikush mendon se ta anulojmë na krejt edhe t'ja kufizojmë, siç e thotë Bastekir, vërtet një kandidat, m'ja kufizojnë një drejtë që tash ka qelluar këto.
Sado që ndoshta nuk do të ishte shumë përmbushja testit të asociuar të testit demokratik që këto do ta kemi. Por është ligji, është i përmbushur testi ligjor, ne do ta shtojmë të para, do ta shohim si do të jenë situata dhe këtu jemi. Faleminderit. Tash më zgjesh më fulti. Asune pas prishmo. Unë do ja. Fal. Ço dori. Faleminderit shumë. Parin koj parin. Florent Buçi. Po, faleminderit. Edhe një herë, po dëshiroj me qenë i qartë, respektoj vendimin e Këshillit që do që të vendos. Aspektet profesionale që unë sqarova nuk e detyrojnë asnjë anëtar të Këshillit, përkundër faktit që unë mendoj se janë 100% sigurta, ato që po e tham, duke u bazuar në ato që u shkru në gjykatën kushtetuese. Ashtu siç do të vendos Këshilli prokurorial, nuk është më rëndësia votojë në kundër atë që votoj, unë do të marr pjesë, do të jem pjesë e procesit, qoftë edhe me një kandidat. Unë shpjegova çka është procesi i emërimit dhe çka është ky proces ai proces. Po ashtu edhe është një përgjigje që thash mund të jetë paragjykuese, që e përmeni krye prokurori Maloku për të ardhmen, po flas për të ardhmen dhe për situatën ku është vendos Këshilli. Megjithëse nuk e kuptova pse aludut që vendimi i gjykatës kushtetuese dhe zbatimi i tij ka marrë fund kur ne ja kemi nisë me harmonizuar rregullore. Pika e 4 e dispozitivit thotë të urdhëroj KPK-n që ta përsërit procedurën e zgjedhjes në postën e kryeprokurorit të shtetit në pajtim me këtë gjykim pa paragjykuar rezultatin e asaj procedure. Në çdo kohë, në çdo proces, edhe mas 14 vjetë. Nëse është ky gjykim, se praktikën e gjykatës kushtetuese ndryshon vetëm gjykata kushtetuese, edhe ato në raste shumë të rralla, në çdo kohë Këshilli prokurorial do të jetë i detyruar të zbatojë këto parime që i ka ndërtuar gjykata kushtetuese këtu. Mos më keq kuptoni kur un po i do të thotë në çdo kohë Këshilli prokurorial do të jetë i detyruar që ta zbatojë këtë akt gjykim. Un po them edhe mas 14 vjetë do të duke llogaritur që pas 7 vjetën të ardhmen duke llogaritur mandatin e kryeprokurorit pa desh mi paragjyku rezultatet. Përkundrazi parimisht i respektoj vendimet e Këshillit prokurorial. Dhe të vazhdon ka procedura matuti, këto gjona i vlerëson, kanë edhe instanca tjera që i vlerësojnë, megjithatë nuk duhet kuptuar që këto argumente janë ato që të anulohet ose mos vazhdohet, sepse ne mund të bëjmë shkelje drejtat njerëzit, edhe nëse nuk e vazhdojmë, e bëjmë shkelje pas drejtat njerëzit, por bëjmë shkelje edhe në anën tjetër mendoj të objektivitetit parimeve që unë i përmenda më herët, edhe nëse e vazhdojmë, kështu që Këshilli të merr vendim për matutje, unë po them edhe herë respektoj vendimin, edhe ecim tutje marr pjesë në proces që ashtu qysh të vendos Këshilli prokurorial. Nëse është e vërtetë se procesi për përzgjedhjen e kryeprokurorit shtetit është lënduar. Kjo është masa e vërtetë. Unë pajtohena me propozimet e prokurorëve se të vazhdohet procesi i nominimit dhe emërimit të kryeprokurorit shtetit, edhe me të shtuar edhe një çështje tjetër. Në kuadrët e interpretimeve në teorinë e drejtës, në përgjithësi, është ai interpretimi qëllimor. Qëllimi jonë është me zgjedhë për kryeprokurorin e shtetit. Askush nuk na garanton se po që se është shtyr këtë procedurë, kalojmë konkurs të ri, që nuk do të na përsëritet në njëjtën situatë. Me që qëllimi jonë është që me zgjedhë për kryeprokurorin e shtetit, unë jam i mendimit që të vazhdojmë me procedurën dhe të zgjedhim kryeprokurorin e shtetit. Faleminderit. Faleminderit. Sevdi Morina ka fjalën. Unë e përcolla fjalën e gjithëve, po kam disa çështje jemi diskutuar rreth diskutimit të Florentit. Florenti është tu si përfaqësues i shoqërisë civile, edhe në diskutimin e tij ton kohën thot unë mendoj kështu, unë e respektoj këto, unë e bëj këto, unë do ta bëj këto. Kam një pyetje për Florentin, a flet në emrin vet personal apo flet e konsulton shoqërinë civile? A janë këto qëndrimet shoqërisë civile, a janë vetëm t'juaja? Se unë për veti, jam kontakt me prokuror, edhe qëndrimet e mia janë pothuaj 90-99% qëndrime me prokuror me të cilët jam e rrethuar. Po merr sigurisht edhe prokuror tjerë. Po merr pyetje tamam si prokurore, tamam si prokurore do të thotë. Edhe po dhe se prokurorët bojnë pyetje kapcioze. Në ligjin për Këshillin e prokurorial, në rregullativën e Këshillit prokurorial, po flas si anëtar i Këshillit prokurorial, cilësinë e anëtarit të Këshillit prokurorial, a konsultohem apo jo me shoqërinë civile, unë e vlerësoj se kur duhet konsultohem me shoqërinë civile e kur jo, përndryshe nuk ka ndonjë dispozitë që më obligon
mi raportu shoqërisë civile, unë vazhdimisht e din se shoqëria civile nënkupton gjitha organizatat jo qeveritare, duke përfshi këtu edhe lirina e asociimit, edhe ato që se regjistrohen, që në Kosovë janë diku një 8600 deri tash. Edhe në këtë kontekst, unë mendoj që procesi i kryeprokurorit është një proces që nuk e raportohet as shoqërisë civile, as prokurorëve, ne jemi anëtar të Këshillit, jemi të pavarur. Unë i kam qëndrimet e mia profesionale si anëtar i Këshillit, edhe si si çështje juridike, po flas si anëtar i Këshillit Prokurorial. Sa i përket shoqërisë civile, mendoj që është shumë jashtë kontekstit, këtu më përmend a i raportojnë apo jo shoqërisë civile. Po më vjen shumë keq. Faleminderit. A dëshiron edhe dikush fjalën? Prokuroria speciale dhe shoqëria civile kanë dallim rrënjësor në çdo aspekt. Jo numerikisht, po në çdo aspekt. Fal, e ngatrove, konceptualisht. Jo, në aspektin përmbajtësor kanë dallim, fal. Unë jam zëri i shoqërisë civile. Nëse kiti dilema, nëse kiti dilema mund të adresosh këtu te shoqëria civile absolutisht, po unë jam shumë i sigurt. Nuk mendoj që unë nuk e shaj që kërkoj që të vazhdoj me rendin e ditës. Urnani, avokata, keni ne kësha kërku ne propozim konkret edhe të ecim. Shkurt. Shpëdu me ta ndryshume. Ja, mirë, sa problem. Dashta bashkë s'kam ndaj shumë. E kërë që të përshon një akt presidentës, lidhë me ato pyetjet që e mbashtru në të kalumen për inicimin, në paragrafin e fundit të këtij akti thot presidentja, Këshilli Prokurorial i Kosovës ka hyrë në një proces për përzgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit, e ky proces duhet të jetë i drejtë, kredibil dhe i paanshëm. Dhe për të përzgjedhur një person i cili ndërton besimin nga vetë procesi, por gjithashtu që të ketë besim në sistemin e drejtësisë dhe bart edhe tek qytetarët. Kjo një farë mënyrë është një konstatim sumar i vendimit gjykatës kushtetuese dhe krejtësisht na jemi të vetëdijshëm se çfarë situate ka sjell, po në një farë mënyre ky proces do të proceduat më të tjetë e presidentja, edhe në qofë se presidentja më mërmenja që e ka atë instrument në dorë që para se mi dekretu, nështë mi konsultu edhe gjykatën kushtetuese Kosovës edhe me prunë vendim eventualisht ajo për mi vlerësu kushtetutshmërinë, edhe a jenë përmbush këto standarde cilat jenë përcaktuar me vendim gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës. Prandaj kjo një bindje ma të tjeshme se duhet për hir të stabilitetit sistemit procedojmë matutje nësi pa me këtë brengën, me këtë brengosin, me këtë dilemen time personale, subjektive, se është një rrezik që him në rrugë të ngushtë për nështë. Faleminderit, avokat. Urdhani. Ti Shmaluk. Ne mund të qëndrojmë to me ditë të rëvënet në këta antarë jemi dhe na do të me vendosë. Kjo peshë në ka takuar për në takon tash neve. Këto dhe ne do të vendosme. Unë ndëgjova të me mendje, po së ndëgjova kryeprokurorin syl fare. Edhe me qëtanë të që i kemi ta që janë, qëfar shojnë, apo qëfar mendojnë, do t'ishte mirë për këtë proces. Të ke fundit, edhe këto të që i kemi ta me shtanë nuk janë detyrueshme, po janë të këshillueshme për neve, janë të mira për neve. Dhe ne të ke fundit ne do ta marrim dorën. Ata në termë nëse do që ky proces dalin i dështuar, ne do të jemi përgjegjës, ne do të jemi fajtor. Dhe ne vendosmi, por është mirë ta ndëgjojmë zonin më parë të kryeprokurorit syl ta ndëgjoj zonën e këtij prokurorit. Çfarë mendon se ky është antari barabartë është tash për momentin për neve, Pjesa është e barabartë, por më smethon edhe më e madhe është për këtë kryeprokuror. Kolega Jetish, prej fillimit e kom thonë edhe tash për thamë.
veç kam dilema më zbojmë shkelje procedurale. Për ndryshe, unë jam kryesusi këtij këshilli, kryetari këtij këshilli, qysh të merrni ju, qysh ta morrim vendimin shumica, unë jam këtu, jam pjesë përbërëse e këtij procesi me çu deri në fund. Veç mos bëjmë ndonjë shkelje procedurale, shkojmë atutje. Keni ndonjë propozim konkret? Ju patët një propozim me vazhdu me këtë kandidat. Apo marrim vendim, KPK në votim, po të... Shka vët? Sa i përket këtij propozimit, kolegu Tjetjesh unë e përkraj që të na japin mundësisht pikpamjet e tyre. Kjo është e detyrueshme që të na jepni, po sepse është e mundshme që konsideroni që keni besoj që keni më ndihmu nëse varësisht për opinionit juaj. Po, Urnare Ramona, do të merrni fjalën. I have no problem to take the floor. Problem mas problemi. Dalu dhe nati dhe reqin një... Shkërve qili shkërve. Një, s'kene vërë. Thank you. Qëtë shumë asë. Mirë. Dhe fletja që pa posë më prezident. Për këtë kanon. Urnare Ramon. Thank you, Chief Prosecutor. Everybody listens to me. Yeah. Thank you. I'm going to stress the point to move forward on the process or not, because I think that's where everybody is waiting. We don't see any legal grounds to not move forward with the process, even with one prosecutor candidate. And we also think that the council should take a decision and, in accordance with the law, fully justified. So if anybody feels that there is a violation, at least the council has put enough arguments to why they move on forward. We also think that the spirit of the regulation was to have more than 3 candidates, but that didn't happen at the end. Well, 5 of them withdrew, and nobody can be forced to be part of the process. So we don't find any legal grounds. I don't know if the proposal is to move forward and to set the date. That's for the council to decide. Our mandate does not allow us to tell you what to do. But if you're asking if there is any legal grounds not to move forward, we don't see any legal grounds not to move forward. I don't know what other international stakeholders that are not present here would think, but from Julec's point of view, there is no impediment to move. Thanks. Faleminderit, Ramon shumë. Pra ndëgjumë edhe përfaqësuesin e Vleksit, zotit Ramon. A dëshiron edhe dikush fjalën? Keni ndaj propozim konkret, ju lutem?
Florent Muqej. Në frymën aty në që u thanë më herët, besoj që disponimi, propozimi i anëtarëve të Këshillit është që të vendoset si pikë e rënë e ditës qitet në votim edhe të vendoset për të vazhdu procesin. Natyrisht, duke pas parasysh edhe njëherë, do në thotë se dispozitivin e aktgjykimit që për pas që ta quajmë procesin deri në fund, edhe ta njoftojmë si Këshill sepse obligohemi gjykatën kushtetuese për të gjithë procesin, për të gjitha masat që i ka ndërmarrë Këshilli për ta quar këtë proces deri në fund. Çështja e presidentës është diçka tjetër, ajo e merr propozimin nga Këshilli, ajo i është drejtuar në lidhje me kërkesën që i ka bërë Këshilli më herët presidentës, i është drejtuar do të thotë si një lloj kërkese në paragrafin e fundit të Këshillit që të ketë një proces drejt, kredibil të pandshëm e tjera, po këtu janë çështje që ndoshta ajo i ka vlerësuar, do të thotë edhe mendoj që mesazhi është i qartë, por në asnjë mënyrë të mos krijohet pengesë, të shkohet matuti, do të thotë nuk ka ndonjë pengesë që qitet në votim të ecet matutje. Mendoj që duhet formulohet një lloj propozimi, formuloj propozimin, që në votim dhe pastaj jashtëm, por natyrisht të njoftohet gjykata kushtetuese. Keni parasysh se duhet njoftohet? Lutem, po jo po na obligon. Jo po na obligon bre, nuk ka. Po mirë, kur duhet tash, në cëllën fazë, që to se kam qartë, a duhet na sot marrim vendim për vazhdu procesin, po supozoj, ose s'morim, ose a duhet mu kry procesin e me njoftu. Më falë që to e du një shkerim nëse mund e i me marrë. Procesi? Ha? Dyjat për njëherë. Kur procesi, këto duhet shkojnë paralel, do të thotë. Vendimi duhet merret kështu. Vendimi duhet merret që të vazhdohet procesi dhe njoftohet gjykata kushtetuese për këtë çështje dhe pastaj normalisht momenti i dërgimit është kur të përfundon, kur të bëhen ato përfundimet, kur të përfundon procesi i krejt, paralelisht me dorëzimin e propozimit dorëzohet edhe gjykata kushtetuese më tutje. Nëse ka mund Urno, profesor Gjykata kushtetuese ka sëndash të njoftohet lidhur me hapjen e konkursit. Edhe pse jemi vënu. Sepse ka dhënë një verdikt që sa më shpejt duke i respektuar dispozitat të ky procesin që ka filluar. E që u ndërprer për ka se shtu anuluar. Do të thotë, kur hapet konkursi, ka sëndash, kur hap konkursi, ka sëndash me njoftu gjykatën. Tani të tje kur përfundon konkursi e njoftojnë. Faleminderit. Faleminderit, profesor. Nges më lën fazë. Sa është të nges? Mund të më anol kërkuj komunikimin kërë prokurorit shtetit me komuniku me gjykatë. Procesi vazhdon lehtë, pengon proces kurrë. Kurrë vazhdon. Një do unë lypave shkerin me. Urno, Çfarë thotë gjykata? Gjykata duhet me u njoftu për këto fakte. Se këto fakte janë shqetësuese edhe për ndjesjen anëtar të Këshillit, edhe për gjykatën kushtetuese, edhe për presidentin, edhe për krejt që janë ndërlidhen me sistemin prokurorial. Duhet me u njoftu. Në asnjë mënyrë na zguzojmë u vonusa, sepse aty thotë në rregullore që në rast vonesës, gjykata kushtetuese i drejtohet vetë ex officio ose hiç pa e pyet Këshillin, po e pyet vetë ex officio me rak vendim, jo, me rak vendim. Ajo vetë është e obliguar ex officio ta monitoroj. Po Këshilli duhet i përmbahet mendoj dispozitivit. Okej, le të qitet në votim propozimi për matutin, le të shkojnë matutin, ne anëtarët të Këshillit marrim pjesë, ecim do të thotë në proces. Ajo është çështje Dije Morina. Mund duhet dikush më qartësu, pse pikërisht tash duhet më njoftu gjykata kushtetuese. Pse s'u njoftu më herët prej ndryshimit rregullorës që kemi vepruar në tonësi sipas rekomandimeve gjykatës kushtetuese. U shpall konkursi, po ecim deri këtu. Pse në këtë moment po lypni me njoftu ose u dash fillimin në fund ose veçën kur ta përfundojmë procesin në mënyrë kronologjike të gjithave apo flasim 2-2. Nuk e përfundova, nuk e përfundova, po prita me kry bisedën. Pse duhet tash pikrisht me njoftu, kur deri sot se kemi bo, s'ke kërku ti si njoh si çështje kushtetuese e Florent, s'na ke thonë që duhet fillim, çdo veprim që kemi bo, me njoftu gjykatën kushtetuese. Nëse deri sot se kemi bo, pse duhet tash, pse nuk e lëm përfund që në mënyrë kronologjike gjithçka që kemi vepruar me njoftu. Pse kemi menuar që procesi komo na ecë mirë, s'na ka ecë mirë, e jemi mbet në gjys. E po normal që duhet, sa atim pse duhet. Për një arsye, se kemi ardhur në një situatë ku në fillim e thash, procesi është tash u shndërruar në një proces jo të përzgjedhjes për të emërimit. Këto janë fakte shqetësuese.
Kjo është arsyeja. E të kishim shkuar në rregull, deri në fund, atëherë në fund procesit kur ta kishim dorëzuar dekretin, kandidaturën, emërimin, çatëherë kishim njoftuar gjykatën. Po këto janë fakte vërtet shqetësuese. Unë mendoj kështu, unë mendoj edhe një. Dëgjom. Jo, mos më ndërprej fjalën, veç pa. Nëse Këshilli nuk do të më marrë vendim këtë fazë, se cili qytetar i Republikës Kosovës, edhe shoqënia civile, edhe Këshilli Prokurorial, edhe krejt janë të obliguar në një formë ose munden proceduralisht me u drejtu gjykatës kushtetuese për zbatim. Unë po e tham për të mirë procesit që ne me e vnu në dieni gjykatën kushtetuese për këto fakte, sepse janë fakte shqetësuese, kemi ardhur në një pikë të procesit jo të dëshirueshme, me fajin e kandidatëve që kanë qenë më herët, edhe me fajin e Këshillit për lëshimet që ne i diskutuam dhe që ne i kemi bë. Dhe unë nuk e kam obligim antarëve të Këshillit me ju tregu kur me i thonë unë nuk jam, do thotë ai që i adresoj këto çështje, secili antar i Këshillit e një kushtetutën, një rregullat, ligjet, edhe vetë duhet më shtruar do thotë çështjet. Po unë po e diskutoj në kontekst asaj që kemi ardhur këtu ku kemi ardhur, janë fakte shqetësuese, duhet me u adresu. Përndryshe nëse kjo nuk bëhet, atëherë është vërtet është për keqardhje. Faleminderit, idejni smoj. Hvala predsjedniče. Tačka 5 presude Ustavnog suda Republike Kosova, ja ću da je pročitam, stoji da naloži Tužilačkom savjetu Kosova u skladu sa pravilom 63, paragraf 5 Poslovnika, da podnese Ustavnom sudu informacije o preduzetim merama o izvršenju ove presude. Molim vas, zašto se nismo setili ili ako već sve informacije, mi ćemo onda od početka sve informacije da prikupimo i da dostavimo. Do sada smo čutali ni jednu informaciju, a bili smo obavezni. Stoji činjenica da smo bili obavezni. Sada još uvek nismo završili ovaj proces. Nek se završi proces prvi. Hvala. Faleminderit idejnë. A dëshon edhe dikush a mund të ecim përpara? A kemi jetësh të kisha lutë një propozim konkret edhe për shkollë. Jo, ti i për s'është problem. Propozimin e kemi jepta. Jo, s'kem diçka, na mos ta diskutojmë. Unë mendoj se e tepërt është kjo që be bisedojmë tash për gjykatën kushtetuese. Kjo është e tepërt. Thuhet tash shkojmë në gjysmë procesit, ende na jemi në çet proces. Thuhet shkojmë në gjykatë kushtetuese, kjo krijon pasiguri tërësisht, na krijon pasiguri juridike, krijon pasiguri të vendimeve të Këshillit. Këshilli është autonom, Këshilli e vendos, Këshilli ka gabuar herën e parë, e ka godit gjykata kushtetuese, shumë mirë ka bë, edhe ne kemi pranuar, kur që s'ka të keqe, edhe tash nëse gabojmë, ka me godit përsëri. Po të shkohet tash në gjysmë procesit, ta pyetmi na, të njoftojmë Këshillin, kjo është çesharakë. Të ki boksh. Gjykata kushtetuese e Republikës së Shtetit tonë është edhe autonomë, është gjykata kushtetuese e huja e një shteti anëmiqësor. Prandaj ne nuk e shoh që është ne kiamet më drejtu gjykatës kushtetuese për çështje, po procedojmë atu të lidhur me çdo propozime. Fundit edhe në kuadër të menaxhimit juaj si kryeprokurori i shtetit edhe kryetari i Këshillit Prokurorial, besoj që nëse është detyrim me vendim gjykatës kushtetuese, e deri tash nuk u ndërmarr, më mirë vonë se kurrë, thonë. Faleminderit. Do të edhe prokuror? Urno, faleminderit. Kuptoj shumë arsyeshëm çështjen e kohës. Po të tishëm në një proces të drejtë, siç e do rregulloria me 3 kandidatë, matutje, krejt në rregull e tjera, krejt në rregull do të ishte kjo. Por unë po i shtroj rrethonat e reja, na po bisedojmë për rrethonat e reja që na kanë kriju kolekt kundër kandidat. Dhe nuk mendoj që ka diçka të keqe, edhe në këtë fazë me njoftu gjykatën kushtetuese për këto që kanë ndodhur. Procesi le të vazhdon, le të çohet te presidentja e tjera. Gjykata kushtetuese fundja, Këshilli nuk ka nevojë fare me marrë vendim për me u drejtu gjykatës. E obligon aktgjykimi i gjykatës kushtetuese me u drejtu gjykatës. Nëse na si zbatojmë aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, atëherë kjo konsideroj që do të ishte papërgjegjësia më e madhe e këtij Këshilli Prokurorial.
Urdhëre, Sevdije Morina. Lorent, po thu, po të ishim një proces drejt. Ti po paragjykon, ti je i vetëdijshëm që po bëjmë një proces pa drejt. Qysh herët po thu, jem të zhvillu një proces pa drejt. Edhe po kërkon me njoftu gjykatën kushtetuese, apo mendon edhe me prit mendimin e gjykatës kushtetuese tash, nëse shkojmë na çdo pasiguri të vogël e kërkojmë varremi prej gjykatës kushtetuese institucioni tjetër, çka muj me bë? Pse po thu jemi në një proces të pa drejt. Nuk e shoh pa drejt, se nuk mujmë tjetër, nuk mujmë ndryshu rrjedhën e ngjarjeve. Jemi ku jemi, na po mendojmë se jemi të zhvilluar një proces drejt, edhe po jesim përpara. Sa i përket propozime unë fillim thash, një propozim me vazhdu se s'kem tjetër rrugë. Çdo shtymje ka me na dëmtu më shumë. Edhe kemi me dëmtu edhe ka me pas pasoja ky sistem. Propozimi ishte, nuk ka nevojë me na pyet mo. Ka një propozim, ndoshta ka kundër propozime, e pyeta me qëllim Florentin, cili është propozimi yt? Unë ndërreshta pe kuptoj çka po mendon, po nuk tha propozim. Unë dhash propozimin, vazhdu në disa tjerë. Qëtën votim, s'kem qka hymë këty në gjonave, jo procesi drejt, jo i pa drejt, jo ftutna, jo kom dilema, jo... Duhet kemi guxim të marrim vendime, për që ata jemi këtu. Unë e për të admiroj ty për guximin që e ki, për guximin tanë, edhe pse vazhdimisht po lidhesh me emrin tim do të thotë... Jo, po me fjalë tua, jo me emrin tanë. Në një stil shumë interesant do të thotë që mu mi kujton ndako tjera, po sido që tjetë, unë po thëmë edhe njëherë, që me siguri shumë ke kuptu drejt çka unë po them, edhe pse po e quaj këto proces jo normal. A nuk ju duket juve proces jo objektiv dhe jo i drejt kur 5 kundër kandidat japin dorëheqje pa paragjykuar kush i ka pas fojët e kush anë, kush kështu ashtu. A nuk ju duket kjo? Nëse kjo nuk ju duket kështu, do të thotë kjo është shumë shqetësuese edhe njerë po e them për këshillin prokuror. Fundja, vendosëm ne për këtë çështje, edhe herë po e përsëris. Ta konsultojmë legjislacionin e krejt këtu, çka thonë. Na obligon ne aktgjykim e gjykatës kushtetuese, na obligon me informu. Këto janë fakte të reja. A janë fakte të paparashikuara? A janë fakte të reja që neve na kanë nxjerrë befasi? Po. Atëherë, a e shihni ju këtë si një proces normal? Ne deri tash ishim do të diskutuar që ka ndodhur kështu, nuk është proces normal. Vazhdoni më, e ke propozuar me vazhdu, qëtë në votim, që është kryesuesi i Këshillit Prokurorale, qëtë në votim votohet shkon tutje procesi, absolutisht nuk kam kurrë kundër. Mirë po, do të ishte shumë e arsyeshme sikur edhe ju të mendoni që nuk ka kurrë keqe ti drejtohemi gjykatës kur ta informojmë gjykatën kushtetuese edhe absolutisht në fazën tjetër, po mes rreshtave mos u lexo se unë isha shumë i qartë. Faleminderit. Vazhdojmë. I kem dy propozime. Është një propozim që të vazhdohet me këtë kandidat, edhe kemi propozimin që të njoftohet gjykata kushtetuese mbi rrjedhën e këtij procesi. Për propozimin e parë, kush është për që të... Ja, propozimet janë kështu. Qyshën, hajde lutem formuloni se ka më mirë ndërhyrje për vallaj. Propozimi i parë mund shkoj. Hajde, për herë kohët. Çështja e mbrojtjes së shmërisë. Jo mbrojtjes së shmërisë. Jo mbrojtjes së njoftimit. Ju jeni në krye tek prokurori i shtetit, kështu si detyrës prokurori i shtetit. Ajo që të obligon aktgjykimi i gjykatës kushtetuese duhet ta kryeni. S'ka më na pyet në fare, se është obligim ligjor. Kështu që nuk keni nevojë fare me vënë ditë atë. S'kem nevojë me vendosën për atë çështje. Ne shkojmë në procedurë. Procedura fillon, vazhdon procedura. A njoftimi juaj është çështje këtë vetë? Konkretisht vola po shkon personi ju. Hajde bravo, faleminderit. Hajde shkojmë kemi propozimin që të vazhdohet procesi me kandidatin e ngelur për kryeprokuror të shtetit, që të vazhdohet ky proces. Kush është për vazhdimin? 4 janë kundër. Për, më falë, për 3 janë kundër. 1 kundër. Na shkapë se më avokat na abstenim. Faleminderit. Kur jemi këtu tash të kjo çështje, ju kisha lutur të jemi sa ma korrekt edhe me kohën.
kur vjen mërmenja që mujmë mi saktu tash do termine, tash e kem veç një kandidat, thamë, e kem një procedurë pak jo pak, por shumë ma shkurtume, na duhet ma pak kohë, jo sikur mi pas gjithë kandidatët. Unë kam një propozim nëse mundemi javën e ardhshme me rëmullaku, kemi marrë obligimet, i dim obligimet, i kemi koncept dokumentet, ti marrim, ti përgatisim, ta bojmë intervistën dhe vlerësimin javën e ardhshme. A pajtoni me këto termine? Me këto afate kështu? Jo, martë e unë fest nuk përnohet. Edhe hone nërsa u shpet, a mujmë... Jo. A mujmë mërkurën? A si jetë mërkurën. Do më thonë, ditën sa i bjen data, kështu një dikush kalendarin. Me datën 19, në sa ki? A lojmë ka 12 një? 13. Pra, takomin 8 në orën 13. Për qashtin... Ndërsa intervistat vazhdojnë ditën e 5. Se këshyrin këto afate ju e hatë të shkëzen. Për që ato thashë edhe unë, për të premtën, me këshim bo në ora 10, ma herët. A bon? A i një antarë të këshilit. Shtyjnë e sonë së avokat, se modhja kemi një kësaj punë, shtyjnë e avokat. Premtën intervista për orës 10, pra të informohet kandidati Aleksandr Lëmezi se ditën e premt, datës 20, me fillim në orën 10, do t'jetë intervista. Votimi? Shtunën dilën? Jo, votimi më vje kesh duhet jatë shtunën ja dilën, se dilën duhet më votuun me ministrin, kemi më shkulli, më një është venit. Shtunën votimi? A mojmë shtunën? Jo, edhe dilën para ditëve, po s'ka kuptim na jemi për rrugë. Dëmonë që... Se premten jo? Një kandidat e ke? Po mje ki, lojmë në ora 2 për shemë. Votimi në ora 2. A më s'pëbojmë në shkili? Ju do të na... Ha? A bojmë... Po prapë se prapë është të në ti, edhe po. Nëse bon një... Jo, më falë, jetë shpishë dhe bakë, në ora 3, a bon... Po, bon. Unë të shka du me thonë, prokuror. Spari, kjo mënyre votimit, edhe ma hisë më bon kljunë. Kjo, sidomos nga una ju, zoti prokuror, ju edhe heqin këtë proces. Ju hezitoni, ta mbështetni, shumë ma mirë do t'jeshtë edhe ma e pranushme për mu, se u të votoni kundër. Pse, ne jem njerëz edhe ndryshi shumë i gjonat, kjo neve nga bon me shumë gjyra, nga bon me plesua, ta shëqujtu nga tesin demokratik. Por të përmboj, unë nuk po mirë mirë. Asë se s'me mendoj për Bastelje, për shkak se është një antar këtu dhe është i barabat me neve, edhe ma shumë ma pleson dëshiren Flore që është kundër. A jo. Jo, kërpëgore, jeni kryt përqesin. Jo, ose do t'jeni kundër dhe në fund, edhe na shkum dhe në fund kundër, ose t'jeni për edhe t'jemi për. Por të hezitoni në këtë përqes, mu nuk po mirë mirë. Unë t'ja thom hoptas. Kjo është ndoshta ajo që ma shumë di personalisht mu më gotet. Unë për vetë shumë përgodit në kur ju i shoh që nuk e votoni. E dyta, nuk mund thuhet, po shkojme të ajtën atë premtën, kjo për vjen aj kandidat që kam vetë. Unë juve ju garantoj personalisht për vetë. Nuk e ka sigurin që do t'jetë kandidat. Ajo është i vetëm, por nuk do thot që na do t'a votojmë. Ne kemi marrë dosje, kemi marrë materiale, kemi marrë dokumente dhe do t'a shërtojmë dhe në fund.
Edhe nëse, eventualisht, nuk I pleson ato kriterë që duhet I ketë, ne këtë proces do ta kthejmë përsëri në zero. Ne vetë do të morëm me atë vendim Michel. Po duhet ta respektojmë rregullorët. Rregulloria e thos shumë qartë. Bëhet intervistimi, bëhet pointimi, ka një afat është një afat pesditor. Duhet kalojnë afati pesditor. Ne nuk mundemi ta, pavarësisht se është një kandidat, nuk mundemi ata të kalojmë këtë rregullore. Unë e kuptoj se është një edhe s'ka ndoshta pavarësisht, po ku e dina që na do ta pointojmë, ku e dina që do ta votojmë. Prandaj këto afati janë strikt janë me rregullore dhe ne do ta respektojmë rregullore, sikur me kon 6 që është dashmi pas 6. E jo që e ka 1. A kjo e bora po them shumë mu po më lëndan. Urdhëse Divri. Pajtona plotësisht me fjalë që I tha kolegu prokurori Jetish. Aq ma tepër që ju si udhëheqësi këtij këshilli e udhëheqësi procesit nuk e votoni një vendim këshillit është e drejtë e juja, po ju nuk e bot publika se cili është alternativa ju, çka keni menduar ju, çfarë propozimi keni ju. Qysh keni menduar se kjo është më mirë që nuk e votoni këtë propozim, cili është ai vendimi më I mirë e më I drejtë për ju, pse s'na bot publike ndoshta, ishim pajtuar me juve. Ju s'fat kur gjove po frigona dhe shumë herë, po ndodh po frigona mos po bëjmë shkelje, nuk votoj. Po na duhem me rreziku dhe duhet me di çfarë vendimesh po marrim. Sidomos kur jem kryet institucioneve duhet me marr vendime, na për çata jem. Përndet, unë ju thash për afatet tash shohim. Prapë ju tham nuk po du bë shkelje, edhe pse kem një afat. Nëse duhet me prit na I bëjmë intervistën, presim. Nuk nga bëhet vonë të në fund mujt dikun mas të në fund shkurtit, nështë 28 as di kur I bjen më këthy stijet edhe ajo punë. Po e di. Vërnohet, ma mirë këtë javë të të përfundane, se kime shku në lëndër. Me shkel procedura si jem të interesuar. S'pe koptaj, nuk o puna shkelës procedurës. Po, nuk jem të interesuar. Se kryna këtë javë, kër prokuror kime shku në lëndër, në Bruxelles fillojnë bisedimet me 25, dhe në më zgatë 28, 29, 30, na shkun për 3 det, me atëm 8 det. Tash, nëse do një me lulla ata. Jo, më të shpëlluj, po nëse nuk na dëmtohet, edhe me 1-2 procesi, me 1-2 mars e votojmë. Pse na të vim si to, plotësisht ka drejtë e hoti. Çështja e intervistimit nuk ta dëmton ty procesin. Intervistimi, pse pro mos bëhet për intervistimit të honën? Një kandidat e kemi, edhe në fund javës votohet, po do më zot kalon do ditë aty që I ka rregulloria, I bashkë rregulloria, 5 ditë. Sa mund ta votojmë shtunë, do t'ju e dini shumë mirë, vitin kaluar më zbon pointimi ka qenë ai ditë shtunë, kur është vendos lista definitive. Edhe kërkuesën edhe gjykimi I gjykatës kushtetuese nuk e ka kontestuar ato. Gjykata kushtetuese konteston ti pointimin që se ke bërë si dot. E konteston për shkak se ke votuar si dot. Po jo pse ke marrë vendim ti ke bën një listë apo ke pointuar ti shtunën së tjetër. Pse kjo të mos ndodh jam nash mirë ka të ndodh që ju 8 ditë 10 ditë do t'jeni atje pse të shtyhet procesi. Bëhet intervistimi më na javës fillim të javës, fund javës votohet, ju shkoni votoni atje. Duhet 5 ditë me prit. Po jo 5 po normal që 5 ditë, ato do shmi me parapoja, është në rregull. Lëm anash Brukselin, është çështje tjetër. Kurgjë tjetër më prioritare se kryerja e procesi nuk ka. Londra po përmendet. Jon vizita që mund të lehen. Jon vizita që mund t'ju zaventësot dikush. Do shta s'po thom kërkush atë prokurore. Thash Brukselin le. Brukselin as Londra. Po flas për Brukselin. Jo ndash fol, po tjetër kush vendos për ato, asona si shumë më. Ka mundësinë tonë ta bëjmë. Kalojnë deri shtunë. Po çetonë. Mërkurën intervistë. Çetonë ju sinin për sala, po. 16 do të forë. Po tetën intervista shtunën votimit, çka prish shtunë. Po premten për Thonë prokurorët në shtunë Bruxelles, shtunën po pritani me orë. Jo, s'po pritojnë, nëse afatet ligjore ti respektojnë. Da, afatet ti respektojnë, datën normal për shtajtë.
Atakujmë që kanë javën tjetër që e krymë ata. Ma e pret vjetën atë këtë muajnë. Data 19, honën është data 23. Ministriteti atje Pse s'bot premten? A është svenges në sen? Su bëhet premte të shtunën. Votime ato. Una? Ose qëtunë. Tejtën botin investimit, premten bot votimi. Pse ka problema? Jo, se Jo, jo tejtën e lam intervjist. jo, intervisa me premte në radhej. Po nëse mujmë e lajmë mëra 15 votimin, vendosin. Okej. A bon që është? Mojsh në më rrinë, se mirë, nëse për në rrinë e lëmë qëtunë. A bënë? Okej. A fatët në s'ketë ka përsime. Tejtën u morë vetë, ku taku me zveti. Të ju. Kry prokuror. Tejtën në orën 1 jemi të ju. Tejtën në orën 1. Merëm vesh. A pajtoremi këte. Tejtën në orën 1. Një konsult të shkurtër. Premten intervista. Premten intervista në orën 10. Po mënoj, për votim mirë vesh premten, a mujmë? Po që shë. Po të premten o lëmë për shtunën. Shka problem. Dhe tjetë që shtu, hajde. E lëmë premten vendosë. Okej. Edhe diçka në fund për mbyllëm. Do në thotë Ja, pa tjera. pika. Shumë pika tjera. Po. Bën, edhe në me shtu i bën. Jo, do të thotë na vendosëm Tejtën i e bën. caktuam agjendën qysh me vendos, qysh me vazhdu procedurën në tutje, tajtën premtën shtunën, edhe a me çashtu që tha dhe profesori lidhur me njoftimin gjykatës kushtetuese mos me qitë votim këshill, më shkruaj ex officio. Me s'kem kaq kuptime se pastaj këtu do të thotë jemi në rregull, ha? Rregull. Të rizum, sipas ex lege, sipas gjykimit. A vazhdojnë të pika tjera? Kur të vlerësën prokurori. Në shpilon në aspekt, të diskutojnë atë problem menagerial i prokurorit. A keni të shkurim në vazhdojnë me pika tjera? A që të përgjitave ku du kemi ma? Generacioni i prokurorit dhe përmin profesional. Jo, nuk dojnë. Pandet, takomit tejtën, në orën 1. Tejtën vazhdojmë takimin edhe me pikat e ngelura dhe me procedurën rreth përzgjedhjes së kryeprokurorit.